Këshilla e gjyshes. Jasi ta mbani bukën të freskët për disa ditë. Kjo është receta e gjyshes e cila sërish do të na hyjë në punë. Bëni edhe ju pjesë në kategorinë e atyre që nuk e vizitojnë çdo ditë furrën e bukës. Nëse po, në këtë video do të gjeni mënyrën se si të ruani bukën dhe të mos e blini atë çdo ditë. Dëgjoni me kujdes dhe ndiqni këto këshilla një nga një. Buka që nuk duhet të konsumohet pritet në feta dhe vendoset në ngrirje. Pas rreth 2 orësh, ndajeni fetat 2 nga 2 ose 3 nga 3 dhe i vendosni në qese të vogla. Më pas, sërish në ngrirje. Nxirreni nga ngrirja disa orë më parë dhe vetëm aq sa do të konsumoni. Buka para se të konsumohet duhet të marrë sërish temperaturën e dhomës dhe më pas mund të konsumohet lirisht. Kjo është një zgjidhje shumë e mirë për të mos humbur vlerat e saj. Por këshillohet që bukën të mos e mbani për një sasi të tepërt të ditës në frigorifer, pasi kështu mund të bajatet kur e nxirrni.